Ajo ka nisur. Ajo betej ka nisur. Ju garantoj që ajo betej ka nisur para zgjedhjeve dhe ka nisur dhe me sukses. Po të kemi parasysh që rezoluta e Partisë Popullore Europiane shkruan njëja në Valencia se Edi Rama po blen vota me lek, po blen vota me drog, me kanabis, po blen vota me prokurime, po blen vota me punësime. Këto janë të gjitha pas ditës votimit. Takimin që kemi patur, një seri takimesh që kemi patur me ambasadorin Zanieri dhe përfaqësuesit e tij, takimin e fundit që patëm me të gjithë delegacionet, u quajt një aleancë e delegacioneve që u krijuë. Dhe ato, siç i shihni ju, zgjedhjet janë rrëzuar. Zgjedhjet ka mbetur vetëm skeleti dhe ndërgjegjen, mos ja u thash dhe njëherë, ndërgjegjen e njeriu të lirë nuk mundet kur të mposhtet me mashtrime. Një njeri i lirë ka respekt për votën e lirë. E kemi nisë këtë betej, e kemi bërë këtë betej, do e bëjmë këtë betej. Do e bëjmë dhe me sukses, majni mend këtu. Majni mend, se kemi, është e vërteta ajo që na garanton suksesin. Po. Zoti Berisha, Olta Blaceri, Vizion Plus. Raporti i Odirit për zgjedhjet e vitit 2001 vuri në diskutim gjerësinë e fitores së Partisë Socialiste. Në 2001? Po, raporti i Odirit në atë kohë vuri në diskutim gjerësinë e fitores së Partisë Socialiste. Por PD-ja mbeti në opozit 4 vjet. Dhe sot është fakt tashmë, Partia Demokratike do të rrijë në opozit dhe 4 vite, Demokratët do të rrijnë në opozit 16 vite. Çfarë do t'ju thoshit ju sot demokratëve që qëndrojnë për 16 vitesh në opozit? Ju po flisni për 2001-shën, për fitore. Unë po them që kjo është e grabitur, s'ka fitore këtu. Qoftë se flet për fitore në 2025-ën, pastaj bësh palë me Edi Ramën. Nuk është fitore kjo. Kjo është grabitje e zgjedhjeve. Dhe këtu nuk ka shqiptar që nuk e pa me sy këtë grabitje. Atëherë, plaçka e vjedhur duhet të kthehet. Kjo është rregulli. Zgjedhjet janë grabitur. Dhe cili do që për shtat, që i pa me sy vjedhjen e zgjedhjeve dhe shprehet për fitoret e Edi Ramës, përdor fjalorin e tij. Të lutem. Këto janë evidente. Cili është ai që nuk pa shpërndarjen e 100 eurove për çdo pensionist në një kohë kur pensionistët përbëjnë 48% të elektoratit? Qëndrimi ndaj zgjedhjeve për çdo njeri, cili do qoftë ai, është qëndrim i ndërgjegjës tij ndaj lirisë, vlerave të lirisë. Cili nuk e pakte. Merë këto 100 euro, mjef kujt, 28% të zgjedhësve, ka që janë ata që votuan. Cili nuk i pa, më thuj mua, faljen e 200 milion gjobave, 2 ditë para zgjedhjeve. Cili nuk e mori vesh, mbjelljen e miliona rroj kanabis në 4 anë të vendit me licenca. Mos harroni, një bim, 1.000 euro ka prodhimin. Cili nuk i pa këto, kush nuk e pa xhabaftët në Vorë, kush nuk pa pojen në Durrës, kolegë tuaj që më të saktit që përshkruan gjithçka për këta, Suel Çele në Elbasan, tjerë në Shkodër me radhë. Këtu
Nuk ka mërgjegje njerëzore që mund të mohoj grabitin e zgjedhjeve, të zgjedhjet grabitura, të plaçkitura. Mos merrni, thash dhe njerë, e kemi pa dhe në 91-shin këte në 2001-shin, këto urime, përveç tjerës që ka dhe interesa për burgje, se kjo është i gatshëm ta shtrojë Shqipërinë në megaburgun e gjithë kontinentit për të marrë mbështetje për zgjedhjet, po kjo dhe kjo nuk ecën. Jo nuk ecën, se janë vendet lira ato.